Robert Papa. Hi, Robert Papa, MC Albania. A është e vërtet që pilot nga Ukraina do stërvitë në bazën e NATO-s në Kuqovë në Shqipëri? I haven't heard that. You don't have it? There are rumors that taktikët bërthamore të Turqisë do të vendosin në bazën e Kuqovës. E vërtet? I don't know how to respond to that. It's not anything that I've ever heard. Në qoftë se kjo është e vërtetë, kjo është arsye që ju toleroni korrupsionin në qeverisë së Rama? I don't think I have anything to say to those questions, Mr. Papa. But I appreciate your political perspective. Thank you, man.